dokumenti i shkurtër u ndal në morinë eventeve dhe momenteve të këtij viti, por janë me dhjetra, në mos me qindra, evente e momente kushtuar heroit ton kombëtar, ndërmarrë dhe krijuar nga individ apo bashkësi të ndryshme. Gjej rastin t'i falenderoj përzemërsisht, a më sakt t'u shpreh gjithve respektin për përfshirjen e tyre të organizuar ose spontane në ushqimin e flakës kujtesës për gjatë gjithë vitit mbarkombëtar të Skënderbeut. E mes kësaj morie spikat një gjest unik, një shfaqje rrezatuese e talentit krijues dhe mishërim simbolik i këtij viti të shënuar nga ylli i dritës. Dua ta veçoj këtë gjest dhe përpara se të them fjalën e rastit për këtë ceremoni simbolike të vigjiljes së festave të nëntorit të vitit Skënderbeut dhe njëkohësisht të përmbylljes së këtij viti, të tërheq vëmendjen tuaj mbi shfaqjen e fjalës. Kjo përkrenare që shihni në krahun tim djath, na ka shkuar gjatë këtij viti, qysh prej përkujtimit gjithaqit veçantë të 505 vjetorit të kalimit në amshim të Gjergj Kastriotit. Kjo përkrenare, ky objekt këtu, shëmbëllëtyrë e krenarisë kombit dhe sublimim simbolik i vimësisë historike të shtetit shqiptar, është dhe një krenari e artizanatit më të rafinuar shqiptar. Dhe unë jam thellësisht mirënjohës autorit durar të saj, argjendarit të famshëm, Piros, i cili na ka njoftuar se këtë përkrenare, kuror të mbarë shqiptarisë, ja dhuron kryeministrisë. I dashur Piro, mos guro të afrohesh dhe për disa çaste të më zësh vendin. Dhe është një kënaqësi shumë e veçantë për të mirënjohje dhe respekt që për herë të parë, domethënë, është finalizuar nga vetë kryeministri për një punë që unë ose profili kompanisë time ka realizuar me shumë dëshuri dhe e dhuron po me dëshuri. Dhe në këtë rast i shpreh kryeministrit që kjo përkrenare të shoqërojë në sukseset tuaja të mëdhenjshme. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe duke e njohur jo vetëm unë, po fatkesisht të gjithë historinë e dhuratave dhe të dedikimeve që janë bërë në vijimësi kësaj godine apo godinave tjera të shtetit dhe që nuk dihet ku kanë përfunduar, dëshiroj që ta qetësoj paraprakisht argjendarin e famshëm, autorin e kësaj përkrenare, lidhur me faktin se nuk ka shans që edhe përkrenarja të humbas, siç kanë humbur shumë dhurata apo kontribute simbolike në të shkuarën, sepse ne kemi iniciuar një traditë normale të mësuar nga vëndet cilave u kemi zili hiret e mirësieljes me vetën,
dhe të gjitha dhuratat inventarizohen, asnjë dhuratë që vjen dhe më dorëzohet mua nuk është e imja, është i takon kësaj godine, i takon memorjes kësaj godine dhe jemi duke ndërtuar në katin më poshtë muzeun, muzeun e historikut të kësaj godine. Kjo godin ka një histori të vetëm dhe bashkë me historikun edhe muzeun e të gjitha dhuratave dhe për krenaria, ndryshe nga dhuratat e tjera, nuk do shkoj poshtë, po do ngjitet lart. Por do t'i përkas inventarit aty muzeu. Dhe nuk mund të qëndroja në turpin e një shpirti më turp që arron atë dhenë dhe i mohon diçka drejt që kërkon dhe prej meje që kisha qënë një gjymtyr, një pjesë me rëndësi e ati dheu për ta përjetësuar me një përmendore letrare. Puna gjukaci do tjetë që të çmoj sa zjarë dashurie ka pasur kush për hir të atë dheut dhe jo sa vlerë. Me këto fjalë cilat historiani shquar Alex Buda i përkufizon si një porosi shoqërore të çdo kohe, çelen në parathënën e tyre dhe kryeveprat e humanizmit shqiptar dhe historisë Skënderbeut, princi e pirit dhe rrethimi i Shkodrës nga meshtari Shkodran Marin Barleti. Thjeshtësisht dhe më përursisht përditësimi i këtyre porosive që prekin shekujt prej 500 vjetësh e të hu, ishte çka e shpuri edhe qeverin ton dhe gjithë nesë bashkë me tjerët në qelin e si parip të një anum gracie, të një vitin barkomtar kushtuar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, ndërkohë që ja viteshim jubileu të 550 të kalimit ti në amshim. Dhe mirë që gjithë kjo periudhë, ndryshe nga çfarë u parapa me frikra apo paragjykime nga ata që edhe miqtë mirë ndërkombëtar e komentuan këtë iniciativë, nuk u karakterizua nga asnjë fishekzjar nacionalizmi apo nga asnjë zhurmë daulleje për këngët e vjetra dhe të dala kohët të mendësisë nacionaliste. Dhe matësi ma i mirë, ma i sigur për gjykuar, shkrua dhe në parë Alex Buda për Skënderbeun, ashtë konstatimi nëse një figurë, një lëvizje, një ide, vepron akoma, në gjallë fuqi të reja për të përmbysur situatat kalbura, sepse këtë mund të bëj vetëm një ide e madhe për parimtare, që ndimon procesin historik të ecë për para, pse shprej aspirata dhe thella dhe të shehta të një mase të madhe njerëzish. Figure madhe është çdo iniciator që parashef dhe fillon të realizoj, që kontribon për mbrojtjen e asaj që akoma sasht, por që po përgatitet që duhet dhe që do të vi. Dhe pikrisht për këtë arsye vitin mbarkomtar e pam si një vit ardhmërie. Seriozitetin gjërat e mëdha, thot një shprehje e njohur, fillon nga besnikëria dhe frytet e dhëna kundrejt gjërave në dukje të vogla. Dhe ky vit ishte një pretekst, ose më mirë le të themi, një shtys për motivim, një augur i mirë për të vepruar për gjëra të vogla. Të vogla në të gjithë madhështinë e kujtesës për Gjergj Kastrioti Skënderbeun. Në një vit, me 6 datat e ti madhore, që Shërbeu besojmë për të ushqyer me fisnikëri, edhe me modestin e fisnikëris, një kujtes kaq vetëdijsuese për identitetin ton kombëtar dhe europian, por dhe për të përmirësuar këtu apo atje sjellje dhe qasje të vetë shtetit.
E kam fjalën tek mangësi apo boshllëqe të krijuara në të shkuarën, në ndërkohë që nëpërmjet ringritjes së një institucioni arkivor me godina të reja, mirëmbajtje, me sallë leximi dinjitos, si dhe projektin në punë sipër për bibliotekën e re kombëtare, në mjedise krejtësisht të reja, si e dedikimi për muaj tërë ringjalljes dhe stimulimit kërkimeve albanologjike, kurorëzuara me një konferencë madhore, ndërkombëtare, kushtuar Skënderbeut dhe jehonës së tij, gjë që s'ishte realizuar ndonjëherë më parë. Rimarrjes aty ku ishin lënë si skelete pa jetë të programeve të mëdha infrastrukture, duke përfshirë këtu simbolikisht dhe rrugën e mërbekuar të Arbrit, përmirësimit kushteve jetike dhe profesionale të ushtrisë sonë të mjeshtrizuar, jo vetëm për mjeshtritjes buxhetit, sepse kjo do të kishte ndodhur pavarësisht vitit Skënderbeut, por edhe përmes një përkujdesje të veçantë për gjithë ceremonialin, dhe besoj që nesër në ditën e pavarësisë këtij viti kaq të shenjuar, të gjithë do të pajtoni me mua se sa shumë i kishte munguar seriozitetit dhe solemnitetit të ushtrisë shqiptare dhe të shtetit ajo që do të shihni të shpaloset në gjithë paraqitjen e re të ceremonialit shtetror. Me uniforma, pajisje, mjete dhe instrumente të trupit dhe të orkestrës frymore që do të përurohen pikërisht me rastin e 5 vjetorit të lidhjes Lezhës. Përmes itinerarëve muzeale, dy itinerare muzeale, ylli i mëngjesit dhe urtësia e pashuar që sollën për publikun e interesuar artefakte, tablo, vëllime nga më të rrallat mbi jetën, veprën dhe epokën erojt tonë kombëtar, për cilat sytë e sa studiuzve nuk janë më, që nuk janë më patën qarë për t'i parë spaku njërë njetë. Dhe u përpoqëm me, si që thash, për kushtim të sqim dhe modesti, që të sillim çka më parë ishte teori, ishte dëshirë, ishte objekt të rillimesh dhe spekulimesh, në mënyrë që e curinë e muajve të vitit ta ndriçonim me një vijë rinjsh të kujtesës për figurën e dokumentuar, por shpesherë dhe të hamendësuar, apo fatkeqësisht në njërë dhe shpërfituruar të heroi tonë kombëtar. Sot ceremonialisht mbyllet viti mbarkombëtarit Skënderbeut, por, si që thashtë më sipër, shumë prej gjërave janë në proces, dhe për shëmbull, samiti diasporës që përkon në 575 vjetorin në lidhjes Lezhës, vitin e ardhshëm, do të na mbajë dhe pak më shumë në frymën e veprës pashoqë të heroit kombëtar, edhe sepse aty do të promovohen çka të apasionuarit dhe studiusit kërkojnë tashmë prej dekadash. 10 vëllimet e dokumenteve për Skënderbeun përpunuar deri ditën e fundit të jetës nga indieri Kristof Rashri dhe teza e doktoraturës e të pakrahasueshmit e Qerem Çabej. Përveç tjera, samiti do të jetë moment i volitshëm për të falendëruar posaçërisht të gjithë ata që kontribuan për suksesin e parë të nismës që preku Shqipërinë, Kosovën, kudo ku janë. Dhe diçka më shumë sot, duke kujtuar se gjatë vitit Skënderbeut, në janar, në qindra arbresh, në ndrejtimin e dy kokave të Shqiponjës arbreshe, nëse mund të i quajmë kështu dhe besojmë mund të i quajmë, Mandala dhe Altimari, erdhen këtu në tokën e të parëve,
Dhe përmes një itinerarit ngjashëm, Roma dhe Napoli sjellin sot në Tiranë fal një përpjekje të luftueshme të Ardan Shkrelit dhe një mbështetje që meriton të gjithë mirënjohjen tonë të ambasadorit, një objekt të jashtëzakonshëm, mrekullimi për të gjithë ata që kanë kuriozitet, kanë lidhje, kanë histori. Roma, sepse artefakti që prej sot e për dy javë do t'i tregohet, ekspozohet publikut këtu në këtë godinë, ruhet si më i vjetri lloji të tij në bibliotekën qendrore të qytetit të përjetshëm, prej ku ka ardhur në Tiranë. Napoli, sepse këtu e desh edhe angazhimi i një napoletani të mirë si ambasadori italian, që bashkë me Shkrelin konkretizuan diçka që ishte vërtet e vështirë në momentin e parë për ta imagjinuar se mund të konkretizohej. Dhe faktikisht bën simbolikisht ato që dikur Skënderbeu në mbretërinë e Napolit pat bërë një marrëveshje. Dhe sot nuk është mbreti i Napolit, po një napoletan që përfaqëson Republikën Italiane, që ka topës domethënëse të Skënderbeut, dhe e ka sjellë me një ushtri. Nuk është ushtria e mbretit Napolit, e cila e priste andej Skënderbeun që të shkonte me ushtarët e vet, po është ushtria e Guardia di Financës, që ka ardhur në udhëheqjen e ambasadorit, e shoqëruar me ambasadorët apo lajmëtarët e Institutit Italian të Kulturës. Tani protokolli na ndalon që ta ftoj ambasadorin të mbajë një fjalë në mbyllje të një ngjarje mbarkombëtare, por nuk na ndalon përkundrazi, na kërkon që botërisht të shprehim të gjithë mirënjohjen tonë më thellë për këtë gest që të gjithë ata që sot janë këtu dhe do ta shikojnë nga afër artefaktin dhe të gjitha të tjerë që do ta shohin gjatë dy javëve, do ta mbajnë mend gjatë. Shumë faleminderit. Edhe thuhet, thonë, nuk e di sa është legjendë dhe sa është e vërtetë, që Roma dhe Napoli u ndanë me borxhe me Skënderbeun. Borxhe që ne nuk i kërkuam kurrë ndaj Italisë mike, edhe sot besoj që mund ta konsiderojmë këtë kontribut të Romës dhe të Napolit si një larje borxhi edhe për gjithë shërbimet që u kreu Gjergj Kastrioti. E them këtë duke pasur parasysh fjalët e urta të Imzot Nolit, historiografit të merituar ti. Noli thoshte, nëse ne vërtetojmë dokumentarisht saktësin e të paktën tri fushatave perandorake të sultanve Osman kundër krujës dhe dështimin e turpshëm tyre para mureve të Kalas, atëhere, thekson Imzot Noli, kemi vërtetuar se vrimtaria e Skënderbeut nuk është legjend, por histori e vërtet. E pra, unë nuk jam historian, larkë qoftë që jem i til, aq më tepër këto ditë kur historianët po merren me mua, a thua se o kam unë fajin që e kanë shkruar me pathos historin, kur u ishte ftohtësia. Por, artefakti që do të shikoni, përkatësisht një hartë në një lëkurë viçi ende të palindur të vitit 1455, është më shumë se një dokument që të jashtëzakonshme në veprën e Skënderbeut
Në të gjallë të ti, jemi në 1455-ën, 2 vjetë pas rënjës Konstantinopolës, tek si shtuat dhe shprejnë dedikuar në katedrën e Shëmpjetrit, mbretron Lavdiplot, gloriozamente regnante, Papa Nikolaj V. Jemi në vitin e disfatës më të rëndë, dhe ndoshta të vetme, të arbërve, në muret e Beratit, dhe ja ku pikërisht në këtë lëkur viçi të palin të 1455-ës, një nga artografët më të shquar të kohës ti, shkruan me sanguin te për te në teritorin shqiptar, mes emrave Albania dhe Macedonia, të vetmin emër vetjak të një kryezoti europian, Skandre Beko. Ky emër që mishrohet me aq jeshi edhe në busin e bronzë që Piro e ka dhënë përkohësisht të e marrin mbrapa në mjediset ku ndodhemi, i qëndron hartës si shëmbëlltyrë. Këtë emër për cilin Papa Piu i dytë, i madhi humanist Enea Silvio Piccolo, thoshte tekstualisht, do të mposht shekuj. Nëse Skënderbeu të kishte qenë një mit pas vdekjes, një konspiracion humanistësh apo një kaçak gjakatar, në vënd të ati për cilin e njohim, pra një luftar të kërkuar të lërsuar në gjallë ti dhe kryezot i trojeve të lira shqiptare, ky emër nuk do t'ishte shkruar dhe ndoshta harta s'kishte asëpse të ekzistonte. Në mbyllje, duke ju referuar asaj që ka e shosit transkriptim të letër të kodit amanet të këti artefakti, fjalët e papës Kalixti III adresuar Skënderbeut në vitet 1450-1457, vitet e konceptimit dhe përpunimit hartës, më lejoni të citoj. Ne, biri dashur, kemi patur gjithmonë mendim shumë të mirë për fisnikërinë tënde. Emri yt i lumtur është përhapur në të gjithë popujt për të gjitha këto punë të mira që ti ke kryer, fitore të shkëlqyera që ti ke korrë. Qofsh pasqyrë e shembull për të gjithë princat e krishterë dhe për të gjithë kombet, dhe emri yt do të kurorëzohet për fjalës samshuar. Roma locuta, causa finita. Pas fjalës Romës, çështja quhet e mbyllur, thuaj dikur. Shumë faleminderit.